te shkolla shënjazi Juka dhe kemi ardhur këtu pikërisht për të festuar ditën që shënon ditën e hapjes së kësaj shkolle, 26 shtatorin, por po ashtu në këtë ditë u takuam dhe me mësuesit, me nxënësit dhe patëm një festë shumë të bukur. Patjetër që incidente ka gjithandej, por kjo nuk është një gjë që na shqetëson fare. Përkundrazi, ne i përballim shumë mirë dhe u kënaqim shumë me nxënësit. Por ajo që unë dua të vë në duke sot është pikërisht, po ta shikoni, infrastruktura e shkollës sot është shumë e dobët. Dhe po të shikojmë cilësinë e arsimit sot, ka rënë jashtëzakonisht shumë dhe mendoj se problematika kryesore e shkollave në përrethe është pikërisht infrastruktura. Duhet bëhet akoma më shumë për infrastrukturën e shkollave, për cilësinë e mësimit, për të patur akoma më shumë një arsim i cili vërtet i ndihmon studentat tanë të shkëlqejnë dhe të përgatiten për një të ardhme më të mirë dhe një të ardhme që ne pretendojmë të bëhemi pjesë antare e Bashkimit Evropian. Ne nuk duhet i braktisim këto shkolla, nuk duhet të mbyllim shkolla, sepse shikojmë një tendencë të mbyllen shkollat. Sot në shkollat nënvjeçare janë më pak se 13.000 studenta të ulur në përbanka nga viti i shkuar dhe kjo nuk vjen vetëm për shkak të rritjes së popullsisë, por vjen pikërisht për shkak se emigrimi është rritur jashtëzakonisht shumë dhe kjo është për të ardhur keq, sepse shikojmë që me largimin e studentave, me largimin e shqiptarve duke lënë braktisur Shqipërinë, ne shikojmë edhe një arsim akoma dhe më të dobët. Pikërisht janë këto arsye që i shtyn këta fëmijë të ikin dhe të braktisin vendin. Dhe nëse kam një mesazh sot, është që ne duhet bëjmë akoma më shumë për arsimin e vend dhe të rrisim buxhetin e arsimit, të kemi një buxhet i cili i shkon për shtatë Shqipërisë. Qeveria nuk e ka plotësuar premtimin e saj në 2013, kur ka thënë që buxheti i arsimit duhet të jetë 5%. Tani kemi një buxhet i cili është 3.1% dhe ndoshta edhe më pak se aq dhe tregon qartë që qeveria nuk ka vëmendje ndaj arsimit. Theksoj këtu se ka disa shkolla të tjera, unë do vazhdoj të vizitoj shkolla të tjera në Shkodër, do shkoj po ashtu të shikoj gjendje në shkollën Azem Ajdari dhe aty theksoj që ka një munges të thell infrastrukture dhe është për të ardhur kesh. Ajo shkollë ka rrezik të mbyllet dhe unë nuk do ta toleroj këtë gjë. Do vazhdoj, do ta ngrej këtë problematik këtë javë në Kuvendin e Shqipërisë, është javë që ne duhet të merrem me zgjedhjet dhe të hënën ne do jemi në parlament për të folur pikërisht problemet e qytetarëve tanë. Zonja Hadari, jeni të akord me idejën e kryeministit Rama i cili ka theksuar që duhet ndarë në dy pjesë reforma qeverisë? Nuk jam për të folur për këtë temë sot, mendoj se do kemi mundësi të tjera të flasim për këtë temë. Dhe besoj se me kaq do ta mbyllim për sot. Ju falenderoj shumë që keni ardhur sot këtu në Shkodër. Për fjalimin e Josefinës Topalli ditën e djeshme nga Shkodra. E ndoqa shumë pak, por ishte një fjalim i bukur.